Jam Skënder Bedriu, piktor, artist, jam udhëheqës nga Galerisë së Artëve në Ferizaj. Këtu jam punësuar që nga viti 2010, gusht, dhe në gjëra përja së kohë dhe sot kemi realizu njësër aktivitete shkulturore. Qëllimi jonë dhe artistëve është që ne të angjallë me jetën kulturore në qytetin tonë, në fushën e artit pa marë. Dhe prej vitit 2011 që është hapë në galeria artëve këtu në këtë objekt që jemi ne, ka realizu njësër aktivitetës të fushave të ndryshme të artit pa marë, si që janë ekspozitat individuale, kolektive, koloni artistike, workshope, trajnime të ndryshme, seminare, ekspozita për të rinë e tjerë. Më në fund edhe festivali Muralo ku galeria është se pjesë e këshillit organizativ. Do të ndalemi pak më vonë në saj përket këtyn organizimeve, po që nga koha që keni fillu punën këto, si po shkojnë në organizime dhe gjithçka brenda galerisë? Në këtë galeri kanë fillu të ndryshojnë gjërat më në thotë një si me parë. Në këtë galeri janë kriju edhe këshillë organizative, janë kriju komisione. Në gjithëherë tendenë se galerisë është, ose qëllimi kryesori galerisë është prurje të reja artistike. Në këtë kontest, artistët kanë sjellë në vërtet prurje të reja nga qëllimi ose nga ekspozitat lokale që ka qenë, se vëdje që kjo galeri fillimisht është lokale, po ka marë për masa ndërkombëtare. Barë komptore dhe ndorë komptore, këtu gjatë në brenda këtyre vitëve, ne kemi sjellë artistë të vendet të ndryshme të botës, mbi 50 vendet të ndryshme të botës, ku vetëm kontinenti Australisë nuk ka ekspozu, ose artistë nga kontinenti, kurse nga gjitha kontinentet tjera, mos flasmi për Evropës vendet ose vendet më kulturore të Evropës. Po sa për është fështirë me i bo këto lidhje me vendet e tjera të botës? Komunikimi me artistë është vërtet i fështirë, po sa është i fështirë e tash teknologjia ne ka mundësu që ne të kemi kontakte të ndryshme me artistë, po për të sjellë një artistë ndërkombëtar, përveç që lypset të ketë një angazhim, lypset të ketë edhe budget, sepse për të sjellë një artistë e ko kostë më bra pasaj, po edhe të sjellësh artist me emra, gjithashtu e donë kostën e vetë, sepse artistët që kanë bërë emër, do të lypët që të përshjet një ekipi gjerë, një farforme të sjellësh në galerinë tonë. Këto nuk nga ka mëngu këto në vitin 2012, ne kemi sjellë një shoqatë edhe në galeri shtetërore nga Franca, në Art Villa Mania, ku këtu kanë ekspozu nën artistë, kam prezentu vlerat e tyre të qytetit dhe të rrethinës e vetë. Ne jemi të knaqër me prurjet që ka galeria në Ferizaj, fol bashkëpunimet me shoqatën artistëve Zef Kolombe, të do se është pa mundësi me një ekip shumë të ngushtë të galerisë të bëjnë gjitha këto aktivitete, sepse lypët një ekip e gjerë, profesional, për t'i sjellë ose për t'i kriju, sepse shpesherë në krijohet për shtypje që një ekspozit mëhet për pak ko, por një ekspozit minimumi kërkon 6 muaj organizim për i hapjes konkurshën dhe i të mbyllës zyrtare të ekspozitës. Gjatë kësoj periude janë etapat ose periudat se cilën qëfar du të bëjmë për ta ekspozit ose ta prezentu një ekspozit. Për shambull, në ekspozitën aktuale ku jemi Biennale Vizatimit, që prej janarit ne jemi duke u punu ose kemi punu dhej me 26 në ndorë që u bo hapja zyrtare, ekspozita është e hapër dhej me 26 djetorë. Në gjithë kjo periudhë nga ka morë kohë shumë për ta pregadit. Janë të fillu pej pregadit e projektit, konkursit, selektimit, juris, aranjimit edhe shumë qka tjetër, pregaditja teknike, katalogut, edhe shumë qka tjetë. Ky dhejt e hapja solemë, se shpesherë mësafir vinë hapje solemë edhe nuk ishojnë gjithë procesin sa i vështirë edhe sa i siklet që më është për të realizu.
Për pos kësaj ekspozite që tashmë po e shohim këto që ka punimet shumëta, çka ka pas tjetër, çfarë aktivitete tjera ka organizuar galeria për vitin 2016? Fillimisht janori është përgatitje të agjendës vjetore. Hartimi i plan programë, raporteve dhe shumë çka tjetër, thonë përgatitjes për punën vjetore ose agjendën vjetore. Me njëherë kemi fillu me ekspozitën e 17 shkurtit, ku është ekspozitën barkomtare, ku ndohet qmimi i madhë, më i madhë i qytetit tonë, që është Gulsen Sulejmani. Pastaj, mrena këti mujt, kemi hopa një ekspozit në artisit të ri Angel Reqica. Pastaj, vjen ngjarja tradicionale që mbohet për fesën e tetmorsit, ku artistët të Ferizajase dhe disa musafire nga vendet ndryshme të Kosovës në këtë galeri realizuan një koloninë ditore, kishte vollën baleti, prezantime të punëve dore ose stoli dhe dizajne kreacionet të dizajnit dhe shumë qka tjetë u promovua dhe një dokumentar ku ishte para një vit më por ku realizu murali nga 6 artiste femë dhe do thënë ishte një ngjarje një ditore e stërmbushur me aktivitete të gjinisë femërore. Pastaj patëm një ngjarje të në muajnë prill fillum përgatitjet e festivalit të murale, të umbledhë një këshill i gjerë organizativ, ku është e përfshirë edhe Galeria Arte, bashkëpunim me Drejtërinë e Kulturës, Shoqatën Artistëve Zef Kolumbi, Shoqërinë Civile, Mediat dhe shumë. Dhe gjithë këj këshill i përbërë në kriju një ngjarje të madhe artistike. Pastaj, në muajnë prill, patëm një ngjarje të madhe artistike, ku ishte ekspozita ndërkombëtare e karikaturës, ku dhëtë në fakt ishte festival ndërkombëtar, ku konkuruan mbi 500 artist, 500 vepa me 320 artist nga 58 vene të botës dhe nga një juri e gjerë ndërkombëtare, u përgjellën rastavët punime me 59 vendet të botës. Thëtë këtu kanë qenë të ekspozura 80 vepa të zhonëjt karikaturë, ku qëndrej o për më rrath një muaj, pashtaj dje që ne kemi në gjarën tradicionale, kulturore, ditë e kulturës, dhe gjatë këtëre du më ditë, ne i prezentuam edhe tri në gjarën kulturore në fushën e artit pamorë, si qënë ekspozita tradicionale, barkomtare që mbohet për ditë e kulturës, pashtaj patëm një workshop dhe të një artisti francesë, Anok, cili performoj për rrëth 3 dit, këtu e mbojti një workshop teknikat prezentoj se qëfar bërë atë dhe i realizoj disa murale me artistët të rinë nga Shoqata Zef Kolumbi dhe patëm një ekspozit e artistët të re Benga, tash, si po më gëdua të emri momentalisht, po, në dhe të që përveç këtyre galerien ko theks të veçant ose dalon artistët të rinë, për kraurin e artistëve të rinë, a që dënë t'i bje në pa idit dhe talentin e tyre. Ka në cita mira të promovimit të tyre këta artistë të rinë? Po gjithësë se njëse një artistë, thamë thoi za laboratorin e vetë kryus që quët atelej ose studio, kryojnë gjithë ato vepra, në artistë e kryjnë obligimin e vetë për vetën e ti, po qëllimi dytë është e artisti që ti promovoj atë vepra, nështë aj ka konsumu gjithë këtë nxori ose drama njërëzore të këti vendi ku ose që rëthon, aj pa dyshim e ko obligim edhe ti promovoj, ti servoj veprat ose ti publiku ti konsumoj veprat e ti. Pikrisht galeria është institucioni adekuat cëllën duhet ti ti promovoj këto vepra, ti ruin, ti konzervon vepra dhe do të ti konzervon, ti ruen dhe ti ekspozon veprat artistike. Po, a shihni vitin 2016 të sukses shumë për galerinë qytetit Ferizaj? Gjithsesi, por nga vetë vërtet është i sukses shumë, ju thashë i mbajtën 2 ekspozita, 3 ekspozita në barkomtare dhe 2 ngjarje ndërkomtare, plus patëm një workshop ndërkombëtar artistit francez, patëm 2 ekspozita shumë të sukseshme individuale të artisteve të nga qyteti Ferizaj, si që ishte në tetor të Adelina Benga dhe në nëntor Laura Sinerbrahimit, ku prezentuan e vlerat e veta artistike që vërtet i banën dhere dhe në galerisë.
Po sa i përket vitit 2017, a keni filluar të bëni përgatitje të para se të fillojnë vitin e ri? Gjithsesi, përgatitjet ne kemi edhe planet afat mesme dhe afat gjatë të galerisë, po ty mos i veçu se ato janë gjoret që kemi tradicionale, po në kuadër të galerisë kemi përfshirë se jemi në projekcione të shumë ideve të reja. Në thotë, ju thashtë më parë që galeria thekës të veçantë ka prurje të reja. Që artistëve dhe publikut artashës të Ferizajt dhe Magjert ju sjellë gjithë herë risi, gjithë herë që në thotë që kanë edhe vullnetë dhe gjithë shka që të vinë dhe të konsumojnë artë. Dhe ndoshta edhe tradicional pse ju edhe postmodern. Në gjitha zhonërët e artit, si ku që janë këtu drejtimi i vizatimi, po gjitha stilit e artit. Si që përmendët edhe më parë, njëra nga aktivitetet ka qenë edhe festivali muraleve. Po e kemi këtu edhe një shambull që e keni punu me të rinjë, të artistët të rinjë. Na tregoj një pak si ka shku organizime dhe gjitha detajet me rëndësi rrëth këti festivali. Ju thashe më po që galeria është ka qenë pjesë e organizimit në këshillin organizativ. Në këtë festival konkurua një numër i madhe artistëve me skicat e tyre dhe nga juria profesionale u zgjavëm 3 skica, gjatësisht 5, ndërdo 3 kryesore dhe 2 pastaj. Në qytetin tonë janë realizuar rreth 5 murale, një mozaik, disa street arme, do thot dimensionit 3D. Unë pjeseve si piktore kanë qenë të këj mural, të skica e zgjedhur nga një artiste. Dhe pjesë e realizimit kanë qenë një grup i madh artistëve të Ferizajas dhe musafir nga vendet e ndryshme të botës, ku ishin edhe ato gjithsesi artistë. Po kjo punimi këto është një qilem, apo jo? Cili ka qenë mesajin të shta i këti që e keni bu pikresht në pranë galerisë? Kjo shkit që është gjithë, këto është modifiku më shumë përshka këtë hapsires. Në këtë festival kanë domino elementet tradicionale të qytetit tonë. Si është dhjetë me si cëllë mural ko elementet tradicionale që ka qenë një farforme edhe si koncepti vetë festivalit me elementet tradicionale. Tho që t'jenë ma identitare të qytetit tonë. Po ju si artist, a mendoni se qyteti ju në ka shumë nevoj të bëjmë punimet të tila, të sillim pak jetë me punimet të ndryshme? Unë si artist përnoj që kroha zhvillimit urban, infrastrukturor, në kohën që jetujmë sot, artistët ose do t'jenë hapë me teknologjin dhe zhvillimin urban. Përveç murale, qyteti jo në ka nevoj për gjithçka. Mendoj që artistët do t'jenë pjesë e zhvillimi për gjdo foret e jetës të qytetit tonë. Ana shpirtërore, do thotë gjithëherë, do t'vjen shprejhet e artistët edhe të vetë qytetarët. Ku, për shembull, nëse vendosmi në përveç shtatorëve dhe skulptura urbane, atëherë ne jemi në hap me, nëse pretendojmë të jemi me Evropën, jo vetëm me ligje, po të jemi edhe me kulturë, me artë, me gjitha porët e jetës. Për pos përgjëtsis që e keni në galerinë e arteve në Feriza, ju punoni edhe personalisht si artist. Në tregoni pa kure, keni fillu, kur i keni përfundu studimet dhe që ka po punoni tani? Po, unë me artin profesional kam fillu rrëth 18 vite më parë, ku jam regjistru në fakultetin e arte në vitin 1998. Fakultetin 4 vjeqar kam bërru në vitin 2004 dhe në 2008 kam bërru magistraturën për pikturë. Prej kësoj periudhës 18 vjeqarë unë kam kriju një sërpe i prashartisike. Nuk jam dollë vetëm
pse kam baru për pikturë dhe t'jem ekskluzivisht piktur, po unë artin tim përdurin gjithë shka që hinë funksion të artin tim. Përveç pikturët, vizatimit, instalacionët, performancat, gjitha llojet e artëve, grafika, dizajni, fotografi artistike, video, edhe shumë çka tjetër që hinë në funksion të konceptit tim artistik, do thotë e përdore. Do nuk jam i fokusum në një, vetëm njërën disiplin të artë. Dhe gjatë kësoj periudhë kam kriju vërtet një, nuk jam dollur asnjëherë, pavarësisht punës që unë e kry në galeri, dhe këtu shifat që kam një numër të madh të vepra të realizuara dhe në për shumë galeri të ndryshme, restorane dhe vende të tjera. Apo të merë ku shumë prej përgjegjësive tjera personale një qeki, këtu punime, detyra në galeri? Gjithsesi, detyrat në galeri më kanë ngecë pak në procesin krijues si artist, për shkak të kohës gjatjes, humbje energjisë dhe aktivitetet tjera, po prapë se prapë nuk jam dollë dhe vazhdimisht kam kriju. Edhe galeria një farë forme përveç që më pengon, po një farë forme edhe më ndihmon, sepse aty rrim artist, shoh vepra artistike, frymëzohem edhe krijoj në laboratorin tim krijues që quhet ateli. Apo synoni me mbajt një ekspozitë, se po shohim shumë punime të bukura, të cilat ndoshta ende nuk janë publiku? Disa prej tyre janë të publikuara. Unë gjatë kësoj periudhës unë kam marrë pjesë në shumë ekspozita kolektive në Kosovë dhe ndërkombëtare, po ashtu kam pasur edhe dy ekspozita individuale, dyat në Galerinë e Artëve Ferizaj 2004 dhe 2005, po jam prakt përgatitës një ngjarje artistike, nuk tham ekspozit, po më shumë se ekspozit, do të jenë shumë ekspozita mbrëmje një ngjarje artistike ku do të prezantohen gjitha, do të thotë, krimtaria ime artistike si në formë retrospektive.